Përshëndetje, mirë se erdhët në podcastin ton Truri dhe Shëndeti, dhe sot është episodi jon 12 dhe jemi pak ndryshe sot. Nuk kemi Megin, por kemi Brunën, e cila është një nga klientet e zyrës Real Diet, dhe do flasim për eksperiencën e Brunës. Për jetimet e fëmirisë në lidhje me peshën trupore, si ndikoi opinioni i rrethit familjar në botëkuptimin e saj, dhe çfarë e bëri Brunën të ndryshojë sot. Unë do doja ta nisja diku me të shkuarin si fillim, dhe mbaj mend shumë mirë momentin që ti më solle një fotografi të fëmirisë tënde dhe më the, Rolina, unë sot e shoh ndryshe këtë fotografi. Si e shikoje veten tënde në atë moshë? Në fakt, më shumë se sa e, si e shikoja unë veten time, ajo që mua më ushtron depresion, ishte mënyra se si më shihnin të tjerët rreth meje. Edhe kur unë i kthehem fotove të fëmijërisë përpara se të merja vendimin ditë pak më parë që unë të filloja një regjim shëndetshëm ushqimor, shikoja që njerëzit rreth meje dhe familjarët e mi të ngushtë diskutonin në lidhje me krahun tim, që dukej i madh, që dukej i shëndosh, që nuk dukej i bukur, dhe kur unë shikoj fotot dhe ato që të kam treguar ty, shikoj që është një krah normal i një adoleshente, një fëmije. Dhe kjo bëri që në periudhën kryesisht adoleshencës, që unë po rritesha edhe është ajo mosha që ne në një farë mënyrë fillon dhe të na pëlqej pak më shumë vetja, nuk kisha dëshirë të vishesha gjithkohës me gjëra që të më mbulonin këto defektet e mia. Dhe e gjithë adoleshenca, e gjithë edhe periudha deri para pak kohës se unë vija te ty, ishte kështu. Me njerëz që më takonin dhe që më thonin reagimi i parë ishte që sa që ke shëndoshur. Do me thënë, nuk ishte si e, si po ja kalon, dhe kjo me kohën të fillon të kryon një loj kompleksi që të fumë dëshirën për të dalë ose për të kaluar kohë me miqtë. Dhe tani që reflektoj edhe mendoj kam kuptuar se kam kaluar një adoleshencë edhe një rinile të themi me mendimin që unë nuk dukesha mirë për të tjerët. Dhe kur nuk kam menduar që kjo gjë mund të ishte problematike për shëndetin tim ndoshta, ose një nga arsyet që unë kam zgjatur procesin e të menduar e të konceptuar një shtatzani, ka qenë thjesht ideja, sepse ideja që gjatë shtatzanis të patjetër do marrë shpesh, mendoja që nëse unë tani jam e shëndosh, imagjino që të ndodhe me mua nëse unë do mbetem shtatzan. Dhe gjitha këto gjërat më kanë ndërlikuar ai shumë jetën në një mënyrë të pakuptimt të menduar nga unë sot, sa që them që pas kam bërë vetes. Ato fotografi unë kam parë dhe po ta shikoni, është një vajzë në një peshë jo të shëndosh, por në një peshë mëse normal dhe një krah mëse normal. Nuk ka fare lidhje nga ra dietologjike, them, nuk futeshe as në personat mbi peshë, jo në personat obez, dhe shohim se si këto komente na afektojnë dhe na ndikojnë planin, për jetimet e jetës, përveç peshës të shoqërisë të momentit, por edhe planifikim në një shtatzani të cilën na ndikon, ë? Shumë e vërtetë. Dëshira për të pasur gjithmonë një jashtëk, arrush, një gjë në momentin që ne mblidheshim në rrethet familjare. Unë doja të kisha një gjë këtu përpara me që të them le të kamufloja këtë shëndetin tim që të ndihesha komode. I cili nuk ekziston të besoj në atë moshë. Jo, ka qenë domethënë peshë shumë normale, po gjithë ky presion që vinte bënte që unë të gjeja alternativa në mendjen time më të bukura në duke, që të mos që pesha ime të mos ishte ajo gjë e parë që njerëzit shihnin te unë. Do vini re te ju, sepse isha mësuar që gjithmonë do komentoheshe nga pesha, pa, nga pamja. Po. Dhe të dukesh edhe një gjë normale, se kur kjo gjë ndodh në fëmijëri, nuk kemi as, le të themi, zhvillimin e logjikës në një moshë shumë të vogël për të kuptuar që tjetri po kalon kufirin ton, nuk ka të drejtë të na komentoj. Nuk i vëm dot kufin, atë moshë ti, as më tepër njerëz që janë më të mëdhenj në moshë se ty, ti praktikisht idealizon me mendimin që ata mund të dinë më shumë, kanë parë gjëra më shumë se ty dhe ti ndoshta thjesht e gabim. Kështu që merr të mëlqen komentin e tyre dhe bën bindjen tënde. Shumë e vërtetë. Kështu që kuptojmë se sa kjo gjë mund të mbetet ndër vite, sa do që ne mund të zhvillohemi si persona, të marim njohuri,
bindit që kemi marrë që në moshë më të vogël, e cila kam përshtypjen që ti vazhdoje rrethoj edhe kur riteshe në jetën tënde si studente, si një punojse, ky le të themi element vazhdon, dhe sigurisht edhe ti ishe më predispozuar ta vlerësoje çdo gjë ashtu më pas. Patjetër se nuk ka pas një anë tjetër të medaljes, le të themi, në jetën tënde, ka qenë vetëm ajo që ti, domethënë, ka qenë një periudhë që unë nuk doja të zgjidhja fustanin e maturës. Se mendoja që nuk kishte asnjë fustan të përshtatshëm që të. Dhe kam shkuar, kam gjetur një fustan të tipit që të më mbulonte në mendjen time defektet e mia që dukej në baj dhe pjesa poshtë. Dhe kur e shikoj sot, them, çka kam bërë? Por nëna jote, shoqet e tua, çfarë mendimi ti jep? Për shkak të zakonisht kur shkon të veshësh një fustan për një mbrëmje që është e veçantë të jetës tënde si nxënëse apo si studente më vonë. Merë një opinion, merë një shoqin të ndër për të veshur një fustan. Mami ka qenë sa suportive, po jo edhe aq, duke qenë se unë kam një motër më të madhe, me goxha diferencë nga njëra tjetra, dhe ajo ka një pesh, le të themi, ka pasur gjithmonë një pesh ideale. Dhe me diferencën e moshës që kishim, unë në një farë periudhë barazoja peshin e saj. Dhe si do që tjetë kjo nuk duke i mirë, ndoshtë atë në sytë në nësë. Pra krasoheshe me motërën tënde në lidhja me peshën. Ndërkohë ne mund të jemi dy struktura komplet të ndryshme trupore, brënda në një familje. Me metabolizma të ndryshme ndoshtë. Dikush më gjanë më shumë nga babi si strukturë, dikush nga mami. Kemi temperamente të ndryshme si natyre, dikush mund të jetë person më sportiv, dikush jo, dhe po ju rikujtoj, është një peshë më se normal dhe kur i dëgjoj të gjitha këto biseda, ti krijon në mendjen tënde një person shumë të shëndosh, një person kur thuaj që unë duhet të vija një astik përpara apo një arush përpara, ti të duket sikur ky personi zë shumë vend. Po ndërkohë kur shikoj atë foto, realisht dhe unë kërkoj të prish atë imazhin që është krijuar nga përshkrimi që do të thënë se shumë e fortë mesazhi që merrje, po. Shumë i shpesh ndoshta, saqë ti e kishe marrë si bindje dhe kjo bindje sigurisht ka dhe një gjë, unë e shoh shpeshherë në shumë klientë që më vinë dhe më thonë që ju them pesha juaj maksimale normale, zakonisht nuk them ideale, por ju them që pesha e cila nuk afekton shëndetin e tyre në fillim është 70 kg dhe thotë pse mund të shkoj unë 70 kg një person? Pra, kemi nga njerë një bindje të kryuar që në ndalon të shkojmë në një peshë më të mirë, apo në ndalon të bëjmë përmirësime, janë bindjet janë të cilat janë kryuar nga rethi, nga prietimet që kemi çdo kush. Dhe kur një fëmijë ka marrë bindjen që në fëmijëri që është i shëndosh, nuk është mjaftueshëm i pamshëm, do filloj dhe do ketë një sjellje si një person i shëndosh. Yes. Shumë e vërtet. Dhe largon edhe më shumë nga vetë kujdesi, pra sepse ai po sillet si një person i shëndosh. Pra ai ose do ndëshkohet, do bëj dietë, sepse quhet si ndëshkim në shumicën e rasteve, sepse shpeshherë këta persona që na komentojnë peshën, na komentojnë krahun, na komentojnë veshjen, do shpeshherë t'japin dhe mend. Patjetër, gjithmonë. Si të thosh? Gjithmonë, për shembull, qëllon që të gjithë kemi të afërm jashtë, edhe të gjithë na sjellin dhurata kur vinë nga jashtë. Njerëz shumë të ngushtë rrethit familjar, kur sinë dhurata, ndërkohë që hapnim dhuratat, ishte që shiko, këtë gjën, unë nuk e marrë as për veten time, se është mas shumë e madhe dhe imagjino ta kam sjellë ty. Ty të bënte ajo mas? Po më bënte. Po në sensin që nëse ti ma sjell mua se dhurat... Ti imagjinoni shumë të dobë, do me tha, në mendjen e tyre. Si pas tyre standardi që duhet të ishte për moshën time, ndoshta gjatësin time, nuk ishte aji që unë kisha. Standardi ishte një tjetër. Okay. Dhe tani ndodhë që unë... Do me tha, në që ose ti kishe një standard të tipit të vishë një robë medium për shumë, ose tendencë pak për largë, se për këtë mas po bëhet fjalë. Duhet vishja një, si pas tyre, një... Extra small. Extra small dhe në small dhe toleroj, unë vishja diçka të tipi medium ose diku large. Pa shkuar kur te X-leja. X-leja ka qenë masa që unë kam arritur kur fillova të jetoja më vete, pa varur nga familja, dhe fillova që të konsumoja gjëra që praktikisht janë të ndaluara me mendimin që
Unë jam, kaj sa jam, që do më gjej, që do ndodhe me mua. Unë në shëndosh jam, gjanë më. Dhe më thënë, nuk të motivona, nuk gjej asë një motiv që ti të ndryshoj e stilin e jetës. Pra, nga momenti që unë kam gjithë këto komentet, përjetoj të gjithë, le të themi këtë loj turpi të madhë si pas shoqërisë, po të pahem po marrë në pjesën e kënaqësisë nga ushqimi. Pra, është ajo që diskutuam në fillim, që ti shkon drejtohesh drejt asaj, sepse të kanë bindur që je i tillë. Po, shumë e vërtet. Është jesh arake, por ja që ndodhë. Dhe unë e falenderoj jashtë mase shumë sot Brunën që ka guximin dhe ti thotë të gjitha këto përjetimet, përveç se ka patur guximin, ti perceptoj, ti ka përzej, ti kaloj dhe sot jemi në një komplet person ndryshe nga kjo që po përshkruajmë dhe shumë erë më i fort, ja u them këtë, sepse përveç konsultave që kemi bërë të para në lidhje me këshillat dietike, me këshillat e lifestyle-it në lidhje me aktivitetin fizik, orarin e vaktit dhe rutinën. Më pas kemi futur më thellë, pra kemi parë më thellë elemente të cilët do na sabotonin nëse ti nuk do ndryshoje perceptim për veten tënde, më besoj që do të sabotoni. Kanë tentuar. Do të thënë, si që thash unë tani jetoj më vete, prindit e mi jetoj në një qytet tjetër, dhe në qofë se unë kur shkoja në fillim të ta ishte mami që pa tjetër gatuan të se po i shkojnë fëmija, pa dyshim, po që me i denë që unë po t'i nxjerë, po mos ha shumë. Ndërkoj që në momentin që unë fillova të humbas pesh, dhe shkoja të mami për t'i thënë që dhe mami kështë gatuar dhe nxjerë të gjitha dhe shikonte që unë kisha reflektoja që isha adopsuar dhe ishte këshu, po mirë, ti vazhdoja të dietën, se pa tjetër për mamin është dietë. Por sot ha. Po sot ha, se nuk do të gjej gjë me një vakt që do hashte unë. Dhe ishte babi, opozita, që i thoshte tani ndaj e mëndjen, ti ose do që Bruna të vijë dhe të hajë, dhe tjetë ajo që i ishte le themi, ose prenoj e kështu si që është, ajo do të hajë kaqë, nuk do më shumë. Edhe, jo vetë mami, po edhe njerës të tjerë që ndoshta kishe një kod gjatë për më parë, dhe më panë në kushtet që unë kisha humbur disa kile. Dhe ishte kështu reagimi parë ishte shumë i bukur për mua, në pikën që unë kisha arritur edhe konfidencën me veten që mund t'i ktheja përgjigje siç duaj. Ishte, ua, sa që e dobësuar, je smur? Pra nuk ishte pozitiva sa e kone. Të më thënë, unë nuk mund të dobësohesha se duhet isha smur. Nuk kishte një të mesë me të artë në gjithë të situatë. Nuk ishte asë një pozitiv koment. Ishte gjithmonë diçka nuk shkonte mirë me ty. Po. Ose ishe shumë e shëndorë si pas atyre, ose do ishe në sëmur. Po, dhe fundi i fillimi i kësaj vere ishte, lutem do në tregosh që farë hatë ti që ti e dopsuar ka i shumë që pëndofë me ty. A ty u dorëzuan dhe me tha. Po, dhe më nuk në thjesht vendosin duke qënë se e panë që u bëmë më shumë se rreth një vite pak, e kuptuan që thjesht unë e kësha ndarë mëndjen edhe nuk ndikohesha, dhe tani vinë edhe të këshillat të tipit që që hati për mëgjesë, ose që duhet haun në darkë, kur duhet ambil darkën. Por që ndodhi këtu? Që ndodhi do më thënë që arrit e theve këtë rrët viciozit, ti e peqë mami, sa do që është të mësuar që mund të thoshe që unë po t'i nxjerë ti ha, por kur ikën nga këtu mosa, ha ma bëqefin mua, e kështë të vështirë, edhe ajo të dilte nga ritmi i asaj rutinet. Po, që ndodhi me ty? Ishte një moment të tipit ndryshimi i stinëve që ndodhë, unë do bëja ndryshimin e robave. Në nxjerëja të dimrit mos ga boj, jo, më falë, në nxjerëja të verës. Dhe kuptova që në shumicën e gjërave që përpovoja, treqereku i tyre nuk më bënin. Dhe ishte okej, se një farë mënyre ishte një gjë që mua më ndodhë të gjdo sezon. E gjëja vete me këto ndryshimet. Dhe diku, në basi mbarova sistemime dhe rastit, mora telefonin dhe përpoja scroll në Instagram. Më doli një video e jotja, ku po tregoje se si me reduktimin e disa e sasi së ushqimit, ne mund të dishnim sasi dhjami që i kishim depozituar me kohën në trup. Kite se unë e hupa vë mëndë. Ka i qërë një video, mbaj mëndë. Ishte një sasi dhjami, po, që ne e dishnim nga rezervat që kishim bërjuar gjatë gjithë kohës që i kishim grënë, si që kisha ngrënë unë, do me thëmë. Se që hamë të gjithë, po. Dhe ishte kajsh, një moment që unë thash, unë me këtë stil jetë që po bëj, nuk kërse po bëj ndryshim, nuk po shikoj asë një përmirësim, për kundrazi, ishin këto komplekse që gjithmonë shtoheshin, dhe thash, unë do të aprovoj. Dhe më thënë, asë gjithë për të humbur. Ndë një mundësi vetës, do me thëmë. Po, dhe fix në atë moment, kam telefonuar ty, dhe kam lë një takim për pas disa ditësh,
Dhe që nga i moment, unë thjesht e kam vendosur, fillimisht çdo takim me ty ishte një test, do të thonë unë isha kështu, do shkoj te Rolina këtë herë, po do kem bërë gjë, do kem arritur të kem humbur në një kilogram, derisa pastaj ka qenë një moment tjetër shumë i vështirë, Rolina nuk ishte, ishte për në Greqi për një nga provimet e tua. Unë vi këtu dhe nuk kisha humbur asnjë kilogram. Ishte dola shumë e mërzitur nga zyra dhe ka qenë një telefonat që kemi bërë bashkë në WhatsApp. Që Rolina tha, është si çdo gjë tjetër në jetë, nuk është bardhëzi, nuk mund ta shohim kështu, do ketë edhe momente që ti mund të kesh qenë ngarkuar në punë, ngarkuar emocionalisht dhe një çokoladë, një drek, një darkë e vont ka bërë që të mos humbasësh kilogram, është shumë normale. Dhe pikërisht ka qenë ai moment që unë thash, kështu duhet të jetë, se nuk mund të jetë ndarë me thik, nuk mund të ketë dy kulme të kapi paniku, do me thënë pe një formë logjik. Po, okay. Dhe që nga i moment unë, do me thënë jetë ime ka ndryshuar plotësisht, e vetëm e ime, po edhe e bashkëshorët tim, duke qënë se haj ha, to që gatua ju unë, kështu që e gjithë familja le temi është më lumtur sot. Është më lumtur, por ka një pikë shumë të rëndësishme që këtë po e them më shumë edhe për persona të tjerë. Është proces edukimi, është proces ndryshimi. Sigurisht që niveli i kënaqësisë, i motivimit kur ne shohim që ndryshojmë është shumë i lartë në fillim, por sado që të jetë shumë motivuese dhe të kemi rënje, do vi një moment që do duhet të kalojmë këtë hapin e vështirë që ti e identifikove si një moment të vështirë, e identifikove si një pengesë që duhesh e kaluar. Pra nuk ishte një pengesë që të mbyll dera dhe ti u ktheve mbrapsht te reatia, te reatia që ishe mësuar ndër shumë vite, Pra reati e thënë në klapa, sepse ishte rutina që ne ishim mësuar, sepse as pak reati nuk mund ta quash kur ti nuk jeton momente të përdiqme të jetës tonë, momente që ke evente, planifikim në një shtatzanie, veshjen apo ndjesin e të qënit e lirë nga komentet e të tjerve. Kështu që është një gjë e cila është pjesë e programit. Edhe sot që ti mund të kesh arritur një peshë shumë të mirë, që mund të kesh ndryshuar një lifestyle shumë më të shëndetshëm nga i që ka qënë, dhe le të themi ke krijuar një rutinë të re, mund të vi një moment, një ndryshim pune, një projekt shumë i vështirë që të afekton në këtë prishje në rutinës që ke kryuar, dhe aty duket aftësia se sa ti jo ke zbatuar një dietë, ke bërë copy-paste një dietë, por ti je e paisur mirë me njohurit dhe vetbesimi ke vetja, që gjërat do shkojnë ashtu si unë i programoj, kur unë ve prioritet vetën time, kur unë ndryshoj disa gjëra në jetën time të përditshme, dhe ndryshimi në peshën time trupore apo në mirëqenien time të vi. Ka gjithmonë në frigorifer disa gjëra që ne mund të marrim të nesër në punë. Më thënë që fësëm për para i bia shkurt, të tipit do porosis ndë një gjë, do pëjnë ndë një gjë, ka gjithmonë disa gjëra në frigorifer që janë më të shëndechme, janë më të sigur ta për të ngrënë, dhe të ngopin dhe pastaj, do më thënë, ka dhe ditë pa tjetër që ti, unë vija të Rolina dhe thëja, unë kam gërë një tort para një të ditër, se dikush kështë ditë lindjen. Pa tjetër që do hame dhe një tort, unë nuk është se jeta ime sot është, le të themi, e kulluar, nuk ka ushqime me shumë kalori, ose nuk ka alkohol. As ndihesh në faj, kur i hame. Po, nuk ndihesh. Sepse është skaja tjetër që shpeshherë mund të rrezikojë një person kur obsesionohet shumë pas ushqimit, pas kalorazhit të ushqimit, dhe shpeshherë indikon edhe nga një, le të themi, obsesion, stres emocional në pjesën e pamjes se si duket, kalon një frikë në lidhje me pjesën mos marr peshë. Kështu që gjithmonë kërkojmë që një person vërtet ta ndihmojmë, por jo ta çojmë ke ekstremiteti tjetër. Kjo është pika shumë e rëndësishme dhe prandaj ne duhet të edukojmë personin i cili të mundet të hecë vetë, jo të bëjmë përsëri të varur ndaj matjeve të kalorazhit, të varur ndaj të ngrënit shumë shëndetshëm dhe kur e shohim sinjalet të cilat na bëjnë të dyshojmë që ky person po e përjeton me stres, me ndjesinë e fajit, është një gjë e cila përsëri kemi, mund të them që kemi dëmtuar po njësoj, po ajsa që ishte dëmtuar më përpara. Përsa kohë që peshorja nuk është treguesi. Po, do më thënë, ti nuk refe, nuk do shkosh, dhe më pasdo ushqimi
jo që ndeqëm le temi që hanë, ti nuk të shkosh të peshorja për të parë, sa kemi shkuar, besoj që është një luft e vogël e fituar, le temi, një betejë e fituar. Dhe të them që unë do vazhdoj, do këngull në lidhje me këtë pjesë. Është një gjë që gjithë kohës do ketë tendenca të humbas balancin, dhe ti gjithë kohës duhet të rikthesh, pra, sekreti është mos e lesh të largohesh shumë, të distancohesh shumë nga regjimi, le të themi, i shëndetshëm, por të bësh pauza të vogla në varësi të jetës sociale që mund të kesh dhe të rikthehesh në bazë. Po sot, që ndryshime të tjera kemi? Sot, përveç të gjithave, ka pak muaj që unë kam zbuluar që jam edhe 7 zënë. Kështu që kemi shumë ndryshime, kështu që nuk ndryshojmë vetëm numrin e peshores, ëh? Po, shohim që ndryshimi vjen brenda nesh dhe sjell gjëra shumë të reja dhe këtu nuk vlerësohet me peshore. Shumë e vërtetë. Domethënë un jam ishte patjetër shumë i dëshiruar, shtazania në jetën time, ka ardhur në një moment shumë të bukur, po që edhe mua më ka bërë ta përjetoj më të bukur sepse un nuk e mendoj më si do jem un në fund të 9 muajve, sa kile, po që e ka marrë me sportivitet, duke si pas mjekut shtuar kile si pas ti sa që duhet, po në çdo rast, unë jam duke shijuar si një eksperiencë duke ngrënë këto nepset e vogla, po çdo që duket... Pandisin e fajt. Po, çdo që duket sikur po shkon fjollë, kështu që... E ashtu uroj dhe unë të besoj se të gjithë që të shkojmë mbarë deri në fund, dhe unë jam vërtet shumë e lumtur që përveç se nuk është ndryshimi peshës që unë vlerësoj në një klient, se sa ndryshimi dhe shpeshherë më thonë, ha, si të dukem, dhe ata nuk e kuptojnë që unë gjithmonë kur vjen dikush kjo zyra ime, unë përqendrohem vetëm se çfarë mendon ai, se si e përjeton ai, a është. Dhe shpeshherë më thonë, si të dukem, ndërkohë i them, po ti si e ndjen veten? Është shumë e rëndësishme që të mësojmë të jemi vetë njohës se si jemi ne dhe jo të kërkojmë përsëri këtë konfirmimin pa. Se si do na thot instruktori palestrës, dietologu apo gjithë rrethi pasaj. Një nga takimet tona, më fal, që unë të kam pyetur se si të dukem shumë mirë me mendimin tim. E përgjigja Elinas ka qenë që ti gjithmonë më dukur shumë mirë, për mua s'ka ndonjë ndryshim dukja jote. Edhe aty, patjetër, të gjithë takimet që kemi bërë kanë një tip refleksioni që unë mundohem se ka plot njerëz në rrethin ton të ngushtë familjar, po dhe jo vetëm, që mamat përgjithsisht i drejtohen vajzave shumë të vogla në moshë, një rast e kemi diskutuar dikur bashkë, me mendimin që ti duhet të adopsohesh, se barku jot nuk duket mirë, se dhe jam munduar që me aq sa di unë, me aq sa kemi folur dhe bashkë, ti këshilloj, sepse është shumë e tmerrshme një adoleshencë, një rinie e kaluar me mendimin që ti nuk ke në standardet e mamit, e shoqërisë. Është kohë e humbur nga jeta jote për të qenë më i lumtur. Po dhe ky rrëfim në fakt këtë qëllim ka, që të japim zë dhe të japim një dritë më të gjerë se sa thjesht të shohim kilet, sepse shpeshherë nënat nuk e bëjnë me qëllim. Patjetër. Absolutisht nuk kanë qëllim të dëmtojnë fëmijët e tyre. Shpeshherë ndoshta fobitë e tyre që janë krijuar nga përjetimet e tyre duan t'i mbrojnë, por forma me të cilën kërkojnë të imbrojnë, jep komplet efektin e kundërt. Kështu që unë të përgëzoj jashtë se shumë për sot dhe për ndimën dhe për kontributin tënd për personat të tjerë dhe kryesisht vajzat të tjera të cilat mos vazhdojnë të rrethin vicios të këfëmijët e tyre, por dhe vajzat të reja që sot ndoshta janë pjesë e këti rrethi shoqërori cilin i indikon negativisht në anën e tyre emocionale, të kuptojnë që nuk janë vetëm ato dhe që ka shumë diapazon më të gjërë dhe që nuk ka nevojë të marrin opinionin nga të tjerët. Faleminderit shumë që më bët pjesë të podcastit. Për mua që në fillimet kur jam diskutuar bashkë, ishte shumë kënaqësi, se është një gjë që mua më ka bërë të jem kjo që jam në një farë mënyrë sot dhe patjetër shumë kënaqësi ta ndaj si eksperiencë. Unë jam shumë e lumtur me pjesën që neve po kontribuojmë për të ndihmuar, jo në peshë, po kontribuojmë që të ndihen njerëzit edhe më mirë. Ky është qëllimi kryesor i podcastit. Bashkë do shihemi në sezonin e dytë të Truri dhe Shëndetit dhe po, mendoj që ky episod do jap shumë benefite dhe ndoshta do kemi dhe të ftuar të tjerë me rrëfime të reja. Mos harroni të na bëni subscribe ose follow në Spotify dhe në YouTube dhe nga unë miru papshim!